Të dashur banorë të komunës të Saraj, më gëzon se ju jeni të bashkuar dhe nuk e lejuat artani të bënë e përçarë. Do t'i varje arriti qëllimin, po Saraj e kur nuk do t'i arriti qëllimin. Porociti, Artan Grubi, mundon që të vazhdoje në përmjet porocitve të vetë në për portale se gjoja na jemi të përçarë. Na jemi të bashkuar dhe këtu jemi në nudheqin e kryetarit të juaj, Zotin Lerim Lëgjeti. Faleminderit, Lerim. Faleminderit, banor të komunës të Sarajt për këte ngrotësi, ju përshëndet nga zemra dhe nga shpirti. Para tre viteve, Bashkimi Demokratik për Integrim ka pasur respekt, dashuri dhe kanë qenë të bashkuar, por para tre viteve na erdhi Artani. Na erdhi Artani edhe filloi me punën e parë, pasi e mori qeverisjen. Mendoj se me qeverisjen do t'i frigon antarët e Bashkimit Demokratik për Integrim dhe votuesit shqiptar. Përkundrazi, ai nuk e kupton se antarët e Bashkimit Demokratik për Integrim, votuesit shqiptar, nuk frigohen nga Artan Grubi. Na nuk kemi ardhur të përçajmë. Na këtu, në nudheqjen e kryetarit të juaj, të dashur banor, kemi ardhur për të bashkuar antarësinë e Bashkimit Demokratik për Integrim, për të bashkuar popullin shqiptar. Përçarje nuk e do askush, nuk e do askush përçarje. Prandaj na, kur nuk jemi në gjitha tubimet bashkë, jemi me antarësinë, jemi me qytetarët. Ju themi të vërtete, qytetarët na mbështesin kudo, se na jemi në rrugtim të drejtë. Bashkimi Demokratik për Integrim nuk është pronë e Artan Grubit. Bashkimi Demokratik për Integrim është pronë e çdo antarit të Bashkimit Demokratik për Integrim. Është pronë e çdo votuesi të Bashkimit Demokratik për Integrim. Gjithë të bashku kemi sakrifikuar familjet tona për të mirën e Bashkimit Demokratik për Integrim, për të mirën e shoqërisë shqiptare. Edhe tash çka ndodhi, më e keqja që na solli Artani, e solli tash në qeveri Artanin e Aleancës, Arben Daravari. Se u bashkuar, se të dy janë një lloj, nuk ja donë të mirën shoqërisë shqiptare. Evropa, të dashur banor, kërkon qeveritar si kryetari juaj, si Zoti Blerim, të realizoje programet e premtuara dhe komunën e juaj. Evropa kërkon arsim cilësor, Evropa kërkon shëndetësi cilësore, Evropa kërkon organet e rendit të jenë në nivel të duhur, jo për të friguar popin, po për të mbrojtur popin, në çdo minutë të kujdeset për qytetarët. Kërkojnë drejtësi, ku nuk ka drejtësi, nuk ka përparim. Kërkojnë gjyqësi të pambarur, kërkojnë prokurori të pambarur. Prandaj, Evropa kërkon njerëz të cilët e donë shoqërinë, donë të realizojnë projekte në të mirën e shoqërisë. Nuk mund të shkohet në Evropë duke bërë mashtrime, shpifje dhe duke bërë përçarje. Vetëm të bashkuar, na shqiptarët të shkojmë përpara. Faleminderit.